Ka e tërësis toksore që ka qenë një obsesion për patriotët shqiptarë që nga lidhje Prizrenit, kur kërkuan bashkimin e 4 vilajeteve, dhe ka qenë aq e fort kjo ndjenjë sa që realisht ka pasur vetëm për të ruajtur këtë tërësin, apo jo në kufit etnik të Shqipërisë, në njerë kam bërë edhe në i marveshje që mund t'ingloj jo me sytë e sotëm, jo dhe unë duat kap në që këtë anën më pak të njërë. Jo, së mund t'a gjuaj negative. Abdyl Frashëri, për shëmull, i cili ka qenë vërtet një patriot konsekuent dhe që dihet filloj 1877-78 në bisedimet me grekët për çështjen e Epirit dhe i prishi bisedimet, negociatat, ndërpreu pikërisht sepse grekët kërkonin që të merrin Epirin në tërsinë e tij. Akoma është problem më i vonshëm vori Epiri. Megjithatë, në një ekstrem, në një linjë ekstrem, pranoi që të mund të krijohej një principat shqiptare në kufit e saj etnik, qoftë edhe në sovranitet, suzerenitetin e Greqisë. Thash, ishte ajo çështja e tërësisë dhe llogaria që bënte, sigurisht një Shqipëri e madhe, e fortë, dhe me fqinje një Greqi, ku kishte gjithashtu një mas të madhe popullsie shqiptare, me origjinë shqiptare, në llogaritë e këtyre patriotëve thoshin që me kohë, si thua, do të fitoj rëndësia që të krijohen, të devijohen, të delineohen kufit e Shqipërisë, se pasaj shteti do forcohet, do më këmbet. Dhe e njëjta gjë ndodh edhe me Hasan Prishtinën. Hasan Prishtina në janar, më duket vitit 1912, kapi ministrin e jashtëm të Turqisë dhe i thot: "Shiko, është në interesin tuaj, i thot, perandorisë osmane, që të shpallni kufit e Shqipërisë. Të krijohet një principat shqiptare autonome nën sovranitetin e, por të se ndjehe i era e luftrave balkanike do fillon dhe e coptimit dhe insistoj me forcë, insistoj edhe në bisedimet e Shkupit që bënë mas disa muajsh dhe perandoria osmane nuk e koncedoi një gjë të tillë. Ka pasur dhe një, dhe unë do përmend një dy emra shumë të njohur, si Faikonica, po dhe Fanoli, dhe Ismail Kemali vet, ka pasur dhe një variant tjetër për krijimin e një shteti dualist, si zgjidhja me keqe, në kushtet më të këqija të mundshme. Një shtet dualist greko-shqiptar. Dhe kjo ka qenë dhe objekt i bisedimeve të Ismail Kemalit në Korfuz me Theotokin. Janë akuzat që kanë dalë së fundit. Sigurisht, por një gjë të tillë është bërë dhe gjatë bisedimeve që ka pasur Fanoli dhe Faikonica në Washington me ambasadorin grek në vitin 1911. Pse e bënin këta një gjë të krijimi, një monarkie dualiste, si në shembullin e Austro-Hungarisë, kishin dhe shembullin, sepse ata mendonin që... Me dy kryeqytete. Me dy kryeqytete, por me ushtri dhe me politikë të jashme të përbashkët. Këta llogarisnin që, natyrisht, kushtet ishin ekstremisht të këqija për Shqipërinë, kur dilnin, si thuash, këto zgjidhje minimale, dhe këta niseshin nga ideja që në një shtet dualist, greko-shqiptar, ku Shqipëria do ishte natyrisht në kufit e saj natyral, ku, si thash, në Greqi kishte një mas popullsia arvanita, si të cilët ishin, do të thosha, ishin shumë më shqiptar se që janë sot, shumë më të pasimiluar se që janë sot. Këta llogarisnin që me kalim në kohë, si thuash, do të piqeshin kushtet që pasaj që të bëje një ndarje, si thua, dhe Shqipëria e më këmbur të krijonte shtetin e vetë krejtësisht pavarur. Dhe këtë ide, dua ta them, e ka pasur edhe Mbitat Frashi dhe kur, gjatë luftës së dytë botërore. Gjatë luftës së dytë botërore në majt vitit 44, ka pasur një takim me partinë konservatore greke në Selanik, drejtues të ballit të dërguar prej Këndej, patën një takim dhe për një aleancë, ishte fundi luftës, apo jo, për një aleancë të mundshme, dhe ku parashikojnë në këtë projekt të cilin është botuar edhe në këto botimet për Mitat Frashrin, ku parashikojnë pra krijimi i një shteti dualist
greko-shqiptar, me ushtri, si thash, me kështu të jashme, me politikë të jashme të përbashkët, e cila në atë kohë sigurisht ishte një çik është ndryshe, në 1908, 1911, në 1944, kjo, si thua, nuk ishte edhe në dritën e zhvillimeve që kishin ndodhur, kishin filluar dhe ato historitë e çamërisë apo jo, dhe diheshin akoma më tepër se ishte përvoja e konferencës së paqes 19-s në Paris, ku Greqia luftoi fort për të marrë Epirin, Vorio Epirin dhe më tej. Kështu që e thash këtë për të thënë që ka pasur ke këta patriotët tanë në kushtet saktuara historike dhe këto duhen studiuar, nuk duhen ndarë, edhe disa marje pozicionesh të cilat me vështrimin e ftohtë historianit sigurisht mund të duken sikur i bëjnë hije. I bëjnë hije personalitetit, e kupton, por brenda kontekstit jepet realisht është e tillë. Realisht është e tillë, për shembull në rastin e Mitat Frashit, unë do ta quaja një notë negative në jetën e tij, përndryshe patriotike, e quaj një lajthitje, le ta quajmë një lajthitje e cila është e paplanueshme, por kështu mund të ketë edhe një personalitet tjetër që në një moment caktuar, si thua, nuk u orientua